Do me thonë, shqipet e mija, ka ardhë një loj super super me pjesë, me zombi, kena pas lujt këtë lojën, sëm për përshëndet, nëse mija ja ka nis. It's spreading faster than they thought. You should be here. I heard it. Just sit tight, sis. I'm coming back Okay. as fast as I can. Op, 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 oh. Yo, bro. Yo, bro. Banëm ndeshje. What the hell? Okay. Okay. Oh, bro, pas me një alti edhe plot zombi ka kanë bashkë me mu. Do me thonë, shqipet e mija, që kjo loja, që kom pos me thonë diçka speciale. Ok, mere, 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 mere më shpejt, mere më shpejt. Oh, bro. O, ma ngjiti, o, ma ngjiti, më ik, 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 ik. Ellie! Oh, the truck's O bro, ky burri o të dosh me shku me gruën e vet, ama o gruaja vet është shumë larg. Okej. Me thonë që kjo loja shqipet e mia. Okej, e misëm. O bro, sa e mirë ka. Okej. Kena pas lujt këtë lojën a moj Kate. Okej, e misëm. Bro, shumë një lojë e fort, shumë një lojë e mirë. Po vazhdojmë. A, du me thonë që të mujna me marrë pluma, shqipet e mia. Përshëndetje Kate vese. U. Bro. Heci. Okej, 21 pluma sa dushi kena, është me shto. O, bro, e fort ka që altine, ka e keqe sa për fillim. Okej. Do me thonë, gati më rritëm shqipet e mia. Bro. Pas ka shumë zombi në për rrugë. E shqipet e mia, këtë lojën, shqipet e mia, ka me bo me pjesë, okej, kështu që po thoj. Më thoj ka gruaja, ej, o, a je mirë? Ja mirë, mirë, ama veç po mbllamin pak kant. Ç'a ndodhi? Jam rrëzu me kamion këtë herë. E qysh me ardhën e tash ty me të marrë? Ah, bro. Bro, what? Okej, shumë një lojë e fort. Bro, what? Një lojë tepër tepër e mirë. Doko të kjo loja kena edhe një qikë, mos gabofsha, e kena një qikë, do me thonë, në qika e, okej, të kështu misha kohë qëtu. O, pluma që të gaunit, okej, do me thonë, shqipet e mija, që kjo loja. E që pak, bro, what? Ah, që ta me marrë, që të shotgunin, okej, e marrë, uuuu, bro, po do ka shumë shotgun i fort. Okej. Do me thonë, shqipet e mija. Okej, shqipet e mija, jena të vazhdu. Bro, shumë një lojë. Na është e krym, besoj, shqipet e mija, që bojna me pjesë e krym deri në fund këtë lojë. Bro. Oh, bro, sa i fort ka që ky shotgun, bro, veç mos t'ja harxhoj plumat. E, okej, kena mo, 4 pluma i pas mi nuk fer, dhe 3 me një shotgun, okej. Më thonë që ky shotgun jo më i mirë. Ah, bro, kënë të më zonë që ta. Që më kopin shqipet e mija, më i mja fut thik se, për shembull, a unë është që kam një thik, bro. O, bro, e harxhova plumin kot. Okej, me të është, e morë me të është. Ah, bro. Okej, bro, janë shumë këshin zombit këtu, vallo. Ani, bro, është edhe më vonë, mas kësaj lojës, jo, për shembull, ka funi kësaj lojës dalin alo zombit më të fortë, okej, kështu me. James, are you there? Të ka, apo mnin, apo mnin. We just pulled into Dad's. We'll be here for now. Okej, tash ja shpjegoj shqipet e mia. Great. Hey, you put Maggie on? Bro, e dita që kam një qik. Look, I just had a little trouble with the truck, so I'll be a little late. Ah, bro, që kjo ka vajza jem dhe gruja, ha? I love you too, Daddy. Bro. Bro, tash që ju kallëzojsha këtë të thonë, kesh shqipet e mia të thonë, e vajza jem kur hini me fol, tha, kur ki me ardhë. Okej, okay, burri e boni tash dhe pak mas 2 dite qështu diçka. Okej, okay. Tash na kina do ma shumë. Okej, okay, na pe hup me qëtë çantën tjetër, që ishe për na qëllu, okej. Okay. Bro. I morëm gratis do sene. Oh, e morëm qëto më? Bro, nalta kështu e morëm qëtë orë Oh, bro. Oh, okej, kina vazhdu shqipet e mia. Da me thonë shqipe, kina me hec 1000 metra për me shku dikon tjetër, se mazi na u ka prish kamioni. Mas një na u ka prish kamioni, tash do të me hecën kam. Okej, bro. Nisëm që të zombi. Tani shqipet e mia të kjo loja, ja nisin zombit më bo ma tegë, ma të këshe. Dolin do zombi ma të mëdhaj. Jo veç qështu të këshe. Normal që janë sot e këtë bëllë të këshe janë. Okej. Atë po shkojmë. Bro, dhe më e mira, të kjo loja nuk ka reklam. E shumë e mira me bo me lit me pjesë. Bro, qëni kanë ne. Bro, po luftojnë, imagjino, apokalipsë bo. Me aeroplan aty gjujtë zombit me kësi. Bro, kështu farë përbandimja që po ndodh. Bro, shumë një lojë interesante të mordh. Okej, do me thonë, janë të zombi, po thot që s'mytën let. Okej, që kjo heci, që kjo, edhe që kjo. Okej, mos t'ja gjithë shumë plumat, po, o, bro, o, kështu, o, bro, janë ato zombi që të vinë shumë, shumë shpejt, që si sheu, i qonë shpejt, o, bro, janë shumë të këshit do zombi. Do me thonë, a sheh shqipe që su me të bash let qaj. Okej, kështu mi tash po na thot. Oh, bro, një qenë. Hey, boy. Hey, come here. Bro, një qenë. Here, boy. Come here. Bro, what? Bro, se i mbukur. Bro, po i mirë qeni. Dhe me thonë kë na nimon neve tasht. Hajt, ah, bro, që m'ja lon emrin? Hajt tash pja lon. Ja kina lon që të emën qenit shqipe të mija Zeha, mu do kjo emën i mirë. Ellen, Okej. how are you holding up? We're getting E, po fol kjo me grun e vet. but it'll have to do. Maggie's freaking out though. Oh, Give her Molly. Or Teddy. Just hold her for a while. Okay, I'll try. Thanks, I'm just. I'm Okej, tash jo shpjegoj shqipet e mia. Hey, you're doing great. Just hold on. Jo, bro. Ajo gruaja jem tha diçka ajo qika jem nuk ka mirë. Nuk e di çka mi bën. Okej, kuptova tash. Okej, kina mbijetu po thot. Okej. Ushqim për qenin. Ah, do na mi qit. Okej, mirë. Tash shqipet e mia e kena dhe qenin që na nimon. Oh, bro, që e hangër. Po i fort. Okej. Oh, bro, që helikopteri, që helikopteri me zombi. Bro. Bro. E po e që kapën zombit? Bro, mos i hazhi pluma se nalti s'po ta heq tash. Bro. Okej, i hangër gjysën qeni. Ma thonë hecë, s'ka qeni po më një në sheqer. Oh, me motor! A, ta shakojnë unë një vërkojnë. Oh, a sa shumë? Okej, do me thonë këj motori hargjuar që i pëtë një në kohë. Oh, për pak e të më kallë që jo. Bro, për pak e të më kallë që jo. Jo që e po të shqipet e mija. Okej. O bro, për pak e të më kallë që jo, majmuni. Rapt. You were kidding. There's so many this time. Must have come from the city. How's Maggie doing? Bro, po thot i burri, kjo gruja ka shumë zombi në qytetin tonë. Përves që shumë qika. Bro, diçka pas ka ndodhur, e boni sa mirë diçka qika dhe. Bro, what? E boni sa mirë diçka qika. What the hell, bro, shumë shumë e rëndë që ke vëllai. A e lujmë kismet? Oh. Bro, mëjna me marrë qatë orë më na? Bro, nuk e di, nuk e di. Okej. Kena marrë silver. Okej, këto misionet që janë. Oh, bro. O shqipe që e krym qëtë storin e lojës, na që dikon tjetër. Ka me na qit. Ah, kjo, ah, jo, bro, ka tjetër son kjo ka se s'jam të bo video me internet, jam të bo pa internet. Është edhe një do story tjerë që do të me lut mas kësaj, mas storyt normal. Janë shumë të mirë edhe aty. Okej. Shumë një lujë e mirë, pasha zotin shqipet e mia. Do më thonë shqipet e mia kena me 2 metra. Okej, mos t'ja gjithë në matiki, bro. So si qeni. Do me thonë që ta zombit si skeleta, si me thonë si zajft, po të shka një myt me diploma, që ta pak si plakë që janë. Si plaqë, diçka të vjetër. Bro, shumë një lojë interesant, një lojë e mirë. Okej, hiqi kryja se kësaj. Bro, që i mis me këta, oh, bro, që i mis me këta, që me thonë që ta skeleta, si skeleta, bro, që ta pak ma të bardhë që janë që ta zombit, me shotgun po më të kanë letë, me një plum. E normal se shotguni fort është. Bro, shumë një lojë e fort, pa shumë një zot, po më pëlqe ekstrem shumë. Okej. Bro. Gjatë ta zëmi, veç imagjine ti të kish bo, të kish bo apokalips në jetë reale. Bro, shka kishe njerëzia, okej. Oh, shumë, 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 bro, sa që to. Me pas kujdesje, bro. Oh, mitraloz, më ka thonë, se që to ka shumë zombi më duket. Bro, këshëri ushtarët. Po qëta janë shumë zombi të këtë, qëta, që me thonë qëta ushtarët. Qëre, bro, qëta me uniform janë shumë këshi. Okej, mira. Okej, do me thonë që të kanë luftu ushtarët, që me thonë. Bro, e besha s'kon me zombi po. Bro. Një lojë interesant vallaj. Okej, hecën gjysa. Dhe ja ku jena, këna më rrinë shqipët e mija thash. Bro, kanë hi zombit e vojza jem o të thonë. O i ka kallëzu ma shpejt që bo, t'lutna. Bro, kanë hi zombit të i ka. Bro, far loje. Lojë ekstrem, ekstrem e mirë. Kjo është për telefon, veç për telefon është shumë e mira. Bro. Okej, kena kështu akselerate po thot. O, granata na ka dhënë. Dhe me thonë tash e kena pjesën e fundit për këtë video. O, bro, Faruki. O, kjo është me bli me pore për një me. Okej. Bro, okej, nuk po të me bro, se. Bro, që të që tonë dhe krym videon që të pjesë, që të video tani, vazhdoj me pjesë. Okej. Bro, shumë një lojë. O, me maqinë barit, që po sisin barin, okej. Dhe me thonë kur kur së në afrohet. Dhe me thonë këti bona bari janë, bro, fa doje. Okej, tash e kena shotgunin. Okej, tash jena nga qësaj sanës. Bro, ti ma të pluma që të aj, po i mora. O, bro, shumë që janë qështu. E ta provoj një bume të dy? Bro, flatë që kjo. Okej, bro. O, bro, a pëshe që ta të bërët s'po mytën vetë. Bro, shumë. A, bro, a di sa keqe që të me hinë se s'ë një she zombit mirë. Bro, që të problem me hinë. O, bro, thash. A, be, bro, shumë, shumë keqe që të me hinë. A hisi që kjo të ju. A pef pas me hinë që si vene. Inshallah s'na mbyt në kjo se. Bro, pështum më dhe kësaj radhe. A ti. Oh, bro, mi shtini, thot që ajo, pa sharëpt. Ko. Okej, kena kështu. Shisha ka ndodhur kjo? O, ta në blok i burr, nejse po be ko, bro. He just changed. Bro, e pas ka myt atë zombin se kjo bro nuk pe din. I shot him. Oh my God, I shot him. Bro, e pas ka myt babën e vet. Jo, e pas ka myt babën e vet kjo gruja jam. Që kjo Heleni. Bro, e pas ka myt se baba vet o pas ka bon, që me thonë, zombi. U infektu. Bro, do me thonë, ka treni për shkoj shmja. Sa po mi e bukur e shqipe qëto. Bro, ti për një leje fort. Do të qyj fort, a na jep orë kjo leje, mazi ti kalim qëto sene. Okej, kena pështu. Do me thonë, okej. Oh, okej. Tash kena shku empty berth. Me një vend tjetër, okej. A di kështu është në kajo shqipe? Oh, shotgun! A na ka thonë që të shotguni për i me veç, a i gaur e ka bon. Veç pak, se së të dosh me më di. Bro, një orë ma vam duket. Ah. Jo, më duket muj me marrë. Po, e mora, se e blita kështu. Do me thonë që të shotgun, me thonë që të shotgun i sosi, okej. Bro, sa bukur tash. Do me thonë kur të luftoj me këta, e kam shotgunin gati, sa ka ti me shotgun. Okej, dhe një po na qëtë. Bro, a më shaun që kjo që s'po muj me marrë. Hajde ta këshyrmi. Jo, po mujsha me marrë. Super, shqipet e mija. Sa e fort o që kjo. Bro, shumë mirë, o të më pëlqy loja ala ma shumë tash. Okej, tash s'besoj mo që na qëtë. Kjo është me rritë për qefi, jo, s'po du, s'po du. Është tjetër sen, okej. Do me thonë, shqipet e mija, kena mi kalu kitë qëtu. Okej, tash, shqipet e mija, po du me përfundu me qika qëtë pjesë, mazi kena dojtë e dyta. Shqipet e mija, inshallah ju ka pëlqy që video. Inshallah që dëni, i bëj hala kësi video të forta. Që ma shumë ju se qëta kemi me vazhdu me rrit, bro, nuk e di. Edhe like, subscribe, comment, shqipet e mija dhe bye bye, ju dua shumë. Shihim pjesën tjetër.